Ai, Denise Maloj, preshi importit, Patuk Gjoni Fushës, Qepa e Baqës, ai, Denise Maloj. Ai, dhe kom të shekullit, ai, dhe kom të shekullit, bie energjike të ftota haku ke moma, kujdes e këllmrapa, se hongre sona, ai, dhe haj, dhe haj, dhe. A do da mote fushë? O, Quno, ai, do këto kom të shekullit, ti që e ty kishë zboni. Maroj njësë një pjekë. O që hapëri të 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 Mira? Mirë. Kush jeni juve? Unë Mirela Kumbaro. Ua, ashtu, e? Se? Asë gjë, së tash gjë, dy gjove ti që tash gjë una. Po ju kush jeni? Mirela Kumbaro. Edhe ju Mirela Kumbaro, pas këni dalë bërë inspektim? Po. Ashtu mirë pas këni po. Për të parë plashet, se në që gjëndje janë. I pashmi, mrekulli. Ua, mrekullie, po këtë nga na ime, habitesh. Plashet publike bosh, plashet obligat në plashet. E di qa, se kështë shkuajtur njëri në Facebook, që plajët nuk janë në regull, një të dalë me motra jote... Gjë këtu ti qonë, se po këta pa do të të hymë me këtë që të pëjtë vdekë të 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 të. Një të vesh motra jote këshu dhe doli për të parë vetë plajët, ato publiket që më regullie, po gjithë të sistemuar atë... Ma dhe unë pashë që këtej nga dhërmiu këto privatit ishin të kupju publiket. Po pa tjetër, si që afitoti, një më regullie madhe ishte. Ua! Kemi dalë shu vajza si dy ministresha, që mos në njojnë njërzit. Në njojnë pra, për të marrë nga afër probleme që ka, që kishtë turizmi, që ka njërzit. Kjo është mënyra e vetme. Po me në njofte, ta shtypë në njojnë me forustratë. Para më... O, minë... Qështë ministreja? U kjo e turizmit. Unë me ndojnë që... Sonja Ministra ka përgjën më të mi që ka dalje maskuar, se ta kishin në njoft në popull. A, ti je Ministre, a do me thonë që na hongri shpirti na hongri. Ka dalje që, ka dalje masku me në plashe? Inkognito, po. Inkognito? Po. Si është masku? Po se dija, të lutëm regjia më di më pak si mund tjetë masku, se të shikë, disa variante janë, se nuk e, ja të gjohet. Po. Në mes të dërmiut, midis dy plajëve private shumë të preferuara, unë kam bërë inspektime në teren gjatë gjithë sezonit, e fshehur në syze dhe kapele. Kapele, pra. Po si mund tjetë me syze? Pas ka qenë me syze. Edhe me kapele, këtë më... Hiqë për të mërë, hiqë për të thongë që në qenë, dhe kapele në dhërë. Me kapele. Më një më pak regjia, jemi plej pak si mund të qenë me syze, Zonja Kumbaro. Po. Jo më njifet. Shtoj dhe i kapele, të lutem. Po. Shtoj dhe i kapele. Ja. Ja më prap njifet, ja më rjau. Isoj. Shtoj në mjekër, bej mjekër, të lutem. E kam pa këtë ty. E kam pa. E ke pa? Shiste misa të pa nga qadrat. Jore. Dhe tonë që... Kjo është kapele stilit francez të rivjerës francez. Kjo është varianti bukur. E, në pak dikush e ka njohur këta. Sepse e shkruan komendit, të të lutëm regjia, më ndimo pak, qive që e shkruan. Mirela Kumbaro, kam dalë maskuar në për plajë për të inspektuar. Mirë ke bo. Mirë ke bo. Oke. Kapën gjitha abuzusit. Urdo? Kapën abuzusit. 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 Oke. E kam menu 2-3 erë, thot, Alban Çakalli. E kam menu 2-3 erë që a i që pishtë e misër, ishte Mirela pa, ha? Jo, për që ta dishtë. E ma ne i viti që vjenë, kanë përdalë dhe policët, të inspektur, maskuar. Do vinë policët nudo. Do ishtë qikosh policët quna ti me bikini. Quna dhe bukur. E që i dhota i qake abuzuti, një t'i heqë këto. Një t'i dhjerë blokën e gjobat. E, bravo. Për dhja ta që ka zënë plajët publike. Fakta të zonë me ishi nuk e se ishi në t'lirume, pa hajtë mo. Ma su mërme me të mërme. Pa shëmull a i një al i lirë ishte. I lirë ishte. Që që ishte i lirë? Plajë i publik. Qa ishte? Ishte i rrypin. I rrypin, i rrypin. Kishin mu dhe nja 4 pedalona që janë këtot privatit. Edhe ulesh e ti. Ishte, oke. Njone në kom pedalon. Njone, bravo, bukur. Që edhe i plajë i Vlorës publik shumë interesantës. Shumë i mjerë është. Mu ke plajë i publik? Mu ke? Mu te. Plajë i publik dherë dhe në gjithë dhërë e vizita. Delë të kanali i mute. Mute, ditë të kanali. A, shu. E ka privatik të kanali? Jo. E, pra? E, sfidoj gjithë që ta bëjnë. A, shu. E, provojnë i ta bëjnë, do të keni takat. Ato janë investime vetëm të shtetit. Nuk i bëjnë do të privatik. Mosë ta bëjnë që vërja si modë këtë që gjithë ministra dhe ministre të dalin të inkognito.
Po si të dalim shumë Benametaj, si tigër. Të bëjë që si që a bëjnë gocë së tigër. Në për ditë lindje, dy pëshu, me në këto mustaki. Me mustash, oke, bukur. Vajza, po pëse se reagoni fare, jeni gjelozë? Këtë flok. Qëfar keni? Ja. Qëfar? Këtë flok. Sa e jetu e kërku këtë flok? Dukin më të bukur se ju, pëse e vejmë dyshim të këtemi? Qërë, qërë, qërë. U shkry telefonin nga mesajet. O yll, o shpirë, o drit. Mos na sfidoni që dalim nga vetja se une kjo kur kemi qënë të reja. Habite Tirana me ne kur dinqim bulevard. Kur dinqim ne, ato që rapet me lastik të pulpat, të qep me 3-4 vene. Që kur i hishë ti, atë e fillot e qarkullot e gjaku. Qa, Gento, s'kam thonë mi mroma, thuj e mi mroma, për të lagjë se na autove. E, mi mroma shëndirim që vini sot në sotë në klan. Haj, mi mroma. Janë të metalarë. Që është? Metalarë. Ore, ke vaptja, po vetëm unë kam vaptë. Që që anonë të thashtë se t'i që... Ja, sa mi mon për i që se... Oke... U që i që keni ju me vajza. Po jo me i ka... A për mi që se ju ma një ekstejshën. Kje bo ju me ekstejshën në binonë? Uf... Keni vapë, keni vapë, kur vini ekstejshën? I kam birtogën me model, ha? Shivjunë. Me model i kam, ha? Të rritë në gjeja një plan? Prit... Oke, që e ka? Asa bukë... Të gjeshtë në me? Që kemë kjo me telefonit? Na marë që i të lejta një të dyja. Njësoj si të sigurisht me syresh, drejtues, mjetësh, lundruese, kishte pa fund verën të verë që kaluam që ishin të marë, të shmëndur, të papërgjeshëm. Por ka dhe nga ta që kanë një licencë, që dinë të lundrojnë dhe që janë të regullë në strukturat në regullë që ka bërë shteti. Pikri ishte ai shtetë që kanë ngritë ato regulla, i merë i bloko mjetën dhe i kryo dhe probleme tjera, por që ndroni aty. 067-220-88-88 Denonconi me video të çdo gjë që ju duket e padrejt, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.